Më këtë të renditja, po du me po opinionin e dritonë Selmanajt, ku e shetë dritoni LDK-n në zgjedhjet e non shkurtit, ose pas zgjedhjeve të non shkurtit? E para, unë mendoj që qeveria aktuale ka dalë ma dhe për te pritjeve tona për së keqë. Ne kemi ditë që nuk munden, ne kemi ditë që nuk din, ne kemi ditë që ka narrativa populiste, të pa baza, të pa qëndrushme, por nuk kemi mendu që mund shkojnë deri kaq. Të demolum në çdo aspekt, si në kontekst të mbrojtjes së jashtëm, sot jemi në ditën e 467 me sankcione nga vendet që kanë hisën e madhe në lirinë, pavarësinë dhe ekzistencën tonë si kombë, edhe si qenie politike. Jemi të izoluar, jemi të sankcionuar, jemi të demoluar nga brenda, nga gjitha aspektet, nuk e jemi ndu që mund të shkoj deri këtu. Prandaj mendoj tash, edhe me punën e madhe që është bërë mrena LDK-s, ristrukturimin e LDK-s, zgjedhjet shumë konstruktive dhe të fuqishme të mbrendshme që kanë ndodhur, që kanë nxjerrë, domethënë edhe që kanë konfirmuar leadershipin aktual kryetarin Lumir Abdixhiku, i cili do të jetë edhe kandidat për kryeministër dhe besojmë dhe po punojmë shumë që tjetë kryeministri i arshëm i Kosovës, menojmë që jemi të gatshëm për të marrë përgjegjësi edhe njëherë. Pse? Menojmë, jemi të bindun që kemi dijen, kemi ekipin, kemi potencialin, kemi eksperiencen, kemi dëshmit mjaftueshme, kemi legacy, kemi testament mjaftueshëm për të bindur njerëzit që LDK është parti serioze, është parti vërtet shtetërore, vërtet institucionaliste, vërtet jo eksperimentale, nuk eksperimentojnë me shtyllat kryesore, me objektivat tona kryesore të qëndësisë tonë si kombë dhe si shtetë, punon shumë për të zhvillu vendin, e kemi dëshmu këtë edhe në periudat të rona historike, pandaj unë menoj që LDK-ja është më e gatshme se kur të hyjë këtë procesi zgjedhor dhe me bindjen që njerëzit do të reflektojnë bukur shumë për shkak të këtë qeverisës madhe që ka ndodhë dhe do të rikthehet besimi. Kur e thash pak më herët, mendoj dhe kam bindjen për këtë që me qeverisën e fundit, me Albin Kurti dhe me qeverinë e fundit të Albin Kurtit, mendoj që sikur po e shoh edhe fundin e tranzicionit politik në Kosovë. Kur e them tranzicion politik, them se në periudat të tila eksperimentohet shumë. Shoqnit janë në fazën eksperimentale, shoqnit nuk janë të pjekuna sa duhet dhe si duhet për rregullat që politika i ka dhe sistemi demokratik i ka, mendoj që mbas kësaj qeverie do të fillojë një epokë tjetër e një stabiliteti, edhe të një, them, njerëz kanë me i pa, partit kanë me u drejtu, besoj, ka partit serioze, ka partit që janë të cilat janë të parashikueshme, mendoj që me lëvizjen vendosje testi ose eksperimenti të hajtë të provoj, se nuk bëhet nami, menoj që i ka dhonë fund procesit të tranzicionit politik në Kosovë. Ato që besu një tranzicion politik në basë sondarëve cëllat përbohen publike, pëndodhe kundër ta, vazhdojnë me qenë prap 49-50%. Unë nuk bëj sondarës, që më për këtë një misionin që ka financa për me basë sondarëve, po për referohem këtë një dy organizatave këtë të UNDP-së dhe kjo e fundit që i kështë bëhë publike tëne nga Ministri Azhiu, del 49.5-50. Cëllë është parashikimi ju i për rënditin? Si është e para rënditin dhe cëllë është komendi ju i për sondarët? Unë absolut... Një një shumë mirë këtë pjesë, por... Andaj për shtërisi pyytje. Sakt. Viti 2021 ka qenë diska tjetër, viti 2021 ka qenë periud e Covidit dhe ka qenë situatë eranë politike edhe menoj edhe një psikoze të rëndum të krejtë shëshnisë. Unë menoj që... Po, nësi psikoza e rëndu me ka bo ato që andodhe me 4 metë shkurt? Absolutisht po. Ka qenë një ekstrem... Së pashtë që të pëllpojnë disë kanë ndryshe, dritonë? Do të apresëm në në shkurtin, unë jam i bindun që atë rezultat s'ka shansë më arritë. Jam i bindun për këtë. Nuk ka mundësi, sepse njerëzit nuk e kanë votu Albin Kurtin që 60% ose 65% të pagës t'yne që kanë për produkte bazike së gjërat të shimore. Unë jam i bindun që Albin Kurtin e kanë votu për me liru bukën, jo për me shtrejtu për 50%. Jam i sigur që kanë votu Albin Kurtin për me liru qumshtin, jo me rritë për 80%. Jam i bindun që Albin Kurtin nuk e kanë votu për me u prish me Ameriken, dhe për mu izolu totalisht. Jam i bindur për këtë. Jam i bindur që Albin Kurtin e kanë votu për me luftu korupcionin, nuk e kanë votu për me pas, ose me qenë protagonisti kryesori mega skandaleve të korruptive në Kosovë. Skandalin është atë papame, dheri sot, në kontekstin e një korupcionit të strukturum që kanë dohtë. Dhe me thonë, unë jam i bindun që njerëz e kanë votu për një Albin tjetër,
për një logjikë qeverisë tjetër, për një përpjekje të ti tjetër. Unë jam i bindur që Albin Kurti nuk e kanë votu njerëz për me glorifiku Oliver Ivanovicin. Nuk e kanë votu njerëz Albin Kurtin për me livdu Zoran Gjingjishin me Bohero. Nuk e kanë votu për këtë. Nuk e kanë votu që me harru padin për gjenocid, me harru, me harru të pagjetunit. Albin Kurtin e kanë votu, jam i bindur që e kanë votu për me rishiku marveshët me Serbin. Jo për më shëndru në insistusin më të madh për të zbatu marveshët. Marveshjet për tokën e manastirit, marveshjen për elektroseverin, marveshjet për targat, marveshjet për letënjoftimet, marveshjet për hapjen e urës, kanë qenë të vitit 2015-2016. Si të po fakt argumentit, cëllat i përmen, dhe jo, se shëndrojnë atër, ku i shërë rënditjen? Tanjun, kur i shofë këto, besom një, po provoj me dalë për të i petkut politik të një rivaliteti, sepse, si të më, dikush se,